Vllaznia-Tirana është një nga ndeshjet më të rëndësishme të futbollit shqiptar, e quajtur klasike e Shqipërisë. Këtë herë pritshmëritë dhe rëndësia arriten akoma më shumë për objektiva dhe klasifikimin. Si Shkodranët, ashtu edhe Bardhë Blut janë të ndërtuar për titullin kampion. Pavarësisht uljen ngritjeve janë aty dhe do të luftojnë deri në fund. Ndeshja merr akoma më shumë vlerë dhe rëndësi pasi protagonistët e saj do të jenë futbollistët e grumbulluar nga kombëtaria shqiptare. Prandaj këtë herë, kjo mund të konsiderohet një klasike kombëtare. Katër lojtarë nga Tirana dhe tre nga Vllaznia që vinë me besim akoma më shumë dhe me eksperiencën e motivimin e fanellës kuqezi. Vllaznia vjen me moralin lart pas fitores në transfertën me Kuksin, ndërsa Bardhë Blut pasin poshtën e Gnatian. Tirana ka një fakt të rëndësishëm me vete që nuk një humbje si skuadër udhëtuese. Edhe këtë herë, pavarësisht se sfida luhet në Selmas Termasi pasi në Loro Boriçi po mbillet bar i ri, është Vllaznia-Tirana. Kampionët e Shqipërisë janë të karikuar më shumë për t'u hakmarr për humbjen e parë dhe për të shkuar në pushimet e botërorit në krye të klasifikimit.